Për shëndetje mishë të dashër të gazetës online full drejtë. Mishë se po të edhe sot në këtë podcast të radhës. Para se me uh, fillu me prezentu Albinin edhe Danën, unë uh, un, uh, me lejën e tyne, kisha tash me e prezentu se na tashmo në podcastin të e kena kriu një vazhtë, uh, do me thonë edhe jem të po sukses, edhe tashmo kem edhe një sponsor general, do me thonë emisioni jonë, ka njësë edhe me u sponsorizu, uh, kam derin me prezentu sponsorin, mirë po prapë se prapë pandime në juve dëve, uh, nuk do mojë, sepse pëse që së një dhe hakon të aman, uh, është pra net akademi, si që po shijet edhe në, uh, më thonë, stolisin e tavolinës tonë, uh, është një akademi e re që është të këtë vetë, nga profesor doktor Besnik Hajdari, cili është uh, i doktoruar për shkinsa kompjuterike, është profesor në uh, universitetet këto dhe në Shqipëri, uh, për profesorin uh, kisha mujt me folë është ta një orë mirë, po për shkak të minutajës, uh, do nga me e kalu uh, pak si ma shpejt. Uh, profesori këtë akademi e ka thurë së bashku me Edona do e cila është master e shkencave ekonomike, njëherë është është edhe bashkëshort e profesori, do me thonë një një qëfë shumë të sukses të cilet kanë në një punë shumë të madhe dhe tashme po e o theqin këtë akademi e cila organizën trajnime profesionale, kurset të ndryshme. Uh, për cilat pak më shumë na fol edhe koordinatore, do të thonë doni është edhe koordinatore në këtë akademi. Kët në këtë akademi faktikisht ka pas fatin edhe Albini me kanë një prej trajnerëve. ë Profesori Besnik është edhe i licencuar si ekspert për prokurim publik, është ekspert i avancuar i prokurimit elektronik, si dhe është autor i librit të parë në gjuhën shqipe në Kosovë dhe në vendet në rajon në fushën e prokurimit elektronik. Uh, Albin, kisha dasht edhe pak mëndimit të tua mi më mor rreth atë përvujen tonë që ke pas uh, rreth uh, që ke zhvillu në këtë akademi, më pas ja ka le fjallin edhe tonë, se cila është edhe koordinatore edhe nga të regon paka shumë edhe për vazhden e, e seminareve e trajnimeve dhe kurseve që do të zhvillu në të ardhmen nga kjo akademi. Përmjën shumë, po gjanat e mirë atë prej shokëve të mirë vinë gjithëherë edhe njëna prej gjanat të mirë më kërë dhe prej juve në këtë rast të takimi me akademi në pranet akademi. Unë me këtë uh, akademi kam pas fatën me qenë edhe i trajnunë edhe si trajnerë, kam pas fatën e trajnimet e para kryesisht që lidhen me ekonominë edhe qashtit financiare, kurse vetëm jave që shkunë më ka rasist me qenë trajnerë për aftësi të buta dhe shkrim akademik, dy gjona gojja shumë të nevojshme për për të rinë të sadën, po si do për studentit cilat i kanë marë hapat e parës të për ata që janë kërkim në vendit të punës. Kjo vazhë dhe uh, trejnime të nga pranit të akademi, jep shumë dhe sinjallit mira që kjo, kjo, kjo organizat, kjo akademi, ka me pru të mira për shqyshtin, si do për studentët, kërë shumë që në kohët e sadën me studentët po mjaftohen me me studime, por që besoj që kjo levizje të akademisë ka me bëqë me të rokit medjene të tjene dhe me fillu edhe me zjeru një rritë jashtë ta korpusit universitarë. Kisha do është me e cek pakalu fjallën të edonja që proneta akademi me seli i qëndra në Prishtinë, mirë po duke vepru edhe në vendet e rajonit me trajnimet rajnimet dhe gjonat e ndryshme. Donë, besoj që i ki dy fjallë për me ishtur rreth Akademisë ku edhe je koordinatorë. Po, falim dhe i retyona. Uh, Atër e Pronet Akademi është një akademi që shëtë edhe ti që është kryu këto uh, gjysë në vitë dë më thonë dhe ka fillu me trajnime, ka morë një hovë ashtë shumë të mirë edhe shumë të sukceshëm. Uh, kemi pas trajnime, dë më thonë njështë vendit, kemi pas trajnime në Shqipëri edhe këtu në Kosovë kemi fillu me komuna. A uh, trajnimet zakonisht uh, po zhvillohen trajnime profesionale të i përket fushave ku dhe vetë profesori, fushave teknologjike, ekonomike, juridike, tashmo edhe nga ona e gjuve të ndryshme. Po ashtu, uh, i me thonë që kjo akademi përmëton shumë, sepse e ka një kuadrë shumë punëtor, dhe po besoj që vetëm me punë e dim që arjes dhe gjatë. Për krejt ata tri që janë të interesuar edhe për mësim të gjuhëve të huaja si edhe për të, e, për të marr dije për të trajnuar në fusha të ndryshme, mund të më i përcjell edhe i keni poshtë ekranit faqet e akademisë kontaktet ku mund të gjeni dhe mund të shprehni interesimin e juaj. Faleminderit për net akademi. Uh, unë pa hupë ko, kisha dasht me okëthy në teme në basë, cilën na veç e kemë përzjedhë për sëtë. Uh, të njësë prej faktu që kemi kemë një grua, një femen të sukseshme për bal albin, sot kemë e dosë me folë për rolin e gruas, po thamë femnes, po po thamë gruas qëllimisht, rolin e saj për gjatë historisë. Që ka kishe mujtë me, mëna na për mbledhë, kështu ti si letrar dhe historian që je? Kështë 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 për mbledhë. E për ratë, <laughs> e bona dhe historian këtë ratë kur përmendet fiala grua mas pas do të më kuptohet se lashë ai pjesë të sallë fialë fialë së grua pjesë të sallë grua pjesë të sallë që jam në këtë botë është fiala e nan. Jafton me kujtosh është fiala e është grua atëherë kuptojmë gjon mat nan këtë botë. E kisha përmendën një thani që gruaja është gjysma shoqënisë së përmban gjysma në shoqënisë teatër, domethënë që është ton shoqënia. Ndoshta që jam i rritur në një familje ku gratë kanë pas drejta që nga fillimi një halla, po po, po të nisë disa shambë i praktik nga jeta ka qenë mësuesja e parë në në Skënderaj nëna ka qenë për të mësuar vetë parë kanë pas qenë me ditë rancin edhe më duku në ku gruaja është ky është çdo po më pas të leximit kanë pas që leximet e mateshme të historisë kanë pas që më kuptoj çka është gruaja dhe çfarë roli ka pasur në shoqësinë në në fillimet e para të njerëzimit gruaja ka qenë ajo që i ka dhënë fëmijë, por si do të kanë kodë të statme, por që me vazhdimin e kohës ai ka marrë kryes në histori të qoftë në procese të mëdha, të qoftë në revolucione të mëdha të cilat e kanë ndruar i edhe në historisë. Shqiptarët kanë pas fatmirë edhe pse konsiderohen shpesh herë prej Evropës, si të prapambetër, po është shqiptarët, ose i lertë kanë qenë atë atë parë që në kryet një shnetit u vendos një gru, e kemi më bretreshen të utë, por edhe, edhe në Kosovë kemi shambu i konkret, kur gruja ka marë në dorë revolucionët edhe ka kundërshtu më të madhë për shtetin, e kemi rastën e shote Galicis, ose më të edhe në luftën në fundi qëtërimtare, ku kemi një përsteritit e shote, shote Galicis, në Azim Galicin, e kemi shambu dhe në Fehmil dhe Gjevla Drofsit, rrë dhe ty në ka bërë që sërë me gëzu lirin dhe me shenë i këto ku jemi. Do ki diqka më shtu? Um, Gjëth kena diqka për më shtu, mirë po pas kësoj që tha Albini me dë vërtet e tha krejtat ojken, sepse kemi veç e që kemi plot e plot. Uh, mirë po në veçdeshta me, me citu ose me recitu se për marrë një shkutje një poezie që kam lëdzu ka herë. Uh, thuhet ashtu ndërvargje që kur përëndia kryoj dë vuri mend dhe u mëndua se jeta nuk shkojke pa një grua. Vuri Adomi në, në gjumë dhe nga ajo natë, dëmë thonë përëndia kryoj gratë. Uh, nga ajë bri, dëmë thonë një bri tash që më pak kanë burat, është kryu një grua dhe thuhet kështë. Uh, nga një bri i hollë i gjatë, përëndia kryoj gratë që nga jo ditë që nga jo natë, nga një bri me pak kemi, pra ndaj grave pas u vemi. E ma nëshme. Perdoni, në befasën gjithmonë me poezive me mba mendje që i ma lakmi të aspektin mba mendje së poezive dhe gjonë atë mira. Dhe që gjithmonë në freskan me gjonë atë mira, gjon, me gjonë me kshila, që në vinë njove që për profesion për dhe perit. Po nësë gudzojna me kondryshe, kur të kena ty, e të gudzojna me kondryshe. Uh, Alben kisha me unal pak se masi veqili e trar me fol të pjesat të pasyrimi figurës e gruas në artë e në letërsi. Pasyrimi gruas në letërsi ka fillu së bashku me letërsin. Kur kanë janë marë hapat e parë për më shkru letërsi, atër ka fillu më përmendë dhe gruja. Po flasëm për gjithë në aspektin profesional, në aspektin ku ka fillu letërsia mirë fill ka letë, fillu në letërsinë antike greke, kryesisht me konkretisht me dy epe të mëdha të Homerit, me Iliadën dhe me Odisen. Këtë rast në të dy epe të kemi të pasirun e grun, në të parën të Kiliada, do shtë nuk është personaj shkryesosh dhe nuk është që përmendë të vazhdimësi Helena që konsiderohet e bukur për, për kapon dhe për që ka shkaktu konfliktin e Trojes. Kushtë në epe në dy të kë të kondiseja, kemi të parasitë në rasin e Penelopës, e cila është e parasitë si një grua besnika dhe të regon vërtytin më të malë një gruajt, e cila është besnikëria, edhe dashurja ndaj daj gruas. Më të gjatë antikës ndikës greki, kemi të parasitë edhe rastit e tjera të, të personajëve të tjera, e kemi të parasitë antigonën, e cila e refuzan autoritetin shtetëror për me ru në deri në familjës, për me, me ndërru dhe zritë e vetë, por kemi edhe e tjera, ku un personazhe gra paraqiten jo mirë dhe një, që për hir të për shkak të xhelozisë së tyre i vrojn edhe familjet e tyre. Më vonë e kemi në periudhë pak më shumë të errët që konsiderohet me sieta me zjeta në Evropë, nuk kemi ma përmenjët grave, pasi që letërësia dhe artin përgjësi orientohet më shumë ka aspekti fetar konkretisht i dirigjumë prej kishtës. Por me, humani, me, me paracitën e humanizmet edhe renesansës, në Itali, atëri kemi të paracitur edhe personajët, personajët të tjera, ku autorët e për, autor ndryshëm shkruajnë për dashurin që kanë, për, që shkruajnë për, për, gratë, për gratë të tjera. Më vonë, për mua që është ndërë për, për personajët kryesore të letërsis botënore është Anna Karenina, që konsiderohet si vej më e madhe në, në letërsin botnore, ku krye personajë, personajë dhe ajo strumbullari gjithë vej është një grua, e cila për hirë të dashuris të shkatron edhe gjithë jetën e vetë për me mbrojt, për me mbrojt dashurin. Këto janë në përgjithësi e paracit në letërsia botënore, ka shumë shambujt të tjerë, por isha përshindru pak ma shumë në, në letërsin Shqipe. Këtu i këshëm do në dy grupacionet e më do në letërsin populore dhe në letërsin e shkrumë. Aja që konsiderohet fillimi i letërsisë e apo letërsisë orale janë kongë kreshnike, këtu kemi paracitun ku kreshnikët luftojnë dhe bojnë zdoj gjopë për, për me luftu tjetërën jo shkohu i teritorëv, jo për shkohu që etnikë apo për shkohu që vetare, por luftat më të mladë kreshnikëve ndodhën për, për gratë. Përveç, përveç këtë një në shambu, kemi më rënda këngëve kreshnike, e kemi njerën për i personajëve kryesore që është ajkuna, e cila njët në letërsi në më po dhe në folklorë këndom është vajtimi ajkunës, ku ajkuna vajtan birin, birin e saj. Tjetër të e kemi të parasitur edhe ajo që njët ura shajt, apo rëzafatin në, në pjesën e Shqipnis, ku groja e sakrifikon vetën, sakrifikon gjithë gjanë, sakrifikon edhe do më thonë, e sakrifikon e dashurin e saj ndaj birit e saj, vetëm e vetëm që ka ose si që është rastin e Kosovë, në në pjesën e Kosovës për me për mund të ndërtu ora, domethënë sakrifikon vetën për të mirën e përgjithshme. Kemi edhe raste të tjera të mëtejshme në kalojmë në letërsinë e shkruame. ë do që dimë se letërsia shqipe fillon në shekullin 16 dhe fillimet e saj janë kryesisht letërsi fetare, por pavarësisht kësaj, tek Pjetër Bogdani, te Qita Profet, me kemi të paraqitur 10 poezji, ku bëhet fjalë për 10 sibila, ku gjithsesi të cilat prej tyre paraqet veçorinë e vendit ku vijnë, qofshin ato dogazhen apo zonat e tjera në Kosovë dhe në Shqipni. Me me paraqitjen e letërsisë Alamjado, kemi të paraqitur edhe femre me paracitur, kryesisht janë shambuj fetar, Jusuf dhe Zili që janë shambuj nga, e marrë nga letërsia orientale, por në të njëtën edhe letërsia filo biblike, fillon mi paracit personajët fetarët saj, ku i kemi paracitjen e shënë Marisa Virgjër, tek, e Vezhjër të kë Jule Variboba. Uh, i kalan kjo letërsi, kjo loj letërsi, kështë në bejtë barës të letërsi Alamjada, ti e njofë se pak ma e mirë kësaj fushës, por uh, gruaj është vetëm e, para, e dashura, vetëm është e paracitë, ndë është ka onë tekstuali, por nëse him ka aspekti një kontekstuali, ka pak ma thellë, nuk është e paracitë të rrej për gruaj, por dashuria hynore. Me ardhen e romantizmit, fillojnë me mu paracitë gruaj e ma shumë në letërsi, e kemi të Jorenim Derada, kemi të paracitur Sarafina Topia, e cila është lufton për për vendin e vet dhe lufton për kumbin kombin e saj. Çka është veçori tjetër e letërsisë shqipe është që drame parko e parë ka e pikërisht të një gruaja, e mirë në Anton Santorit, e cila paraqet buajtë të peripetit dhe gjëra të tjera të vuajtjes të, të një gruaje. Pas përfundimit të letërsis romantike harbareshe, romantike, letërsis romantike shqipe në përgjithësi, e, e, Shqipën, e cila kryesisht e dim që ka qenë letërsi me karakter nacional që i ka para prije dhe levizis, komtare shqiptar edhe të e të lidhës e Prizrenit, ka fillua dhe më para qitë letërsia para moderna dhe moderna. Këtu janë disa avtor, ku për mu ma i madhi edhe prej poet, edhe prej gjithë shqimtare, po edhe shqiptari ma i madhi gjelqvishta në vej me lahuta e malci, si ka tri personaje që i do shumë dhe janë shambull për të, për të ndihë kur më pas. I kemi motërë në avdise, cila është një farfor me e, sinonim i ikonës, ku vajtëm për vla në vdekur, pas e i kemi të parashitën të ringën, e cila është sinonim i luftës e një gruaje për shlerim komtarë dhe për mbrojtit të, të ndirë, që është shumë në gjashme me motërën e gjeshë gjelezaris, po kemë ata paraqitur zonën e vizitorit e cila për më mbrojt nderin e gruas shqiptare, domethënë zona e dim që është karakter uh, imagjinor, shkon në Mertringën edhe pastron edhe një vajtim shumë të ngjashëm me me motrën e Avdis. Njëherë për rrëfimtar më të mirë, do të thonë rrëfimtar më i mirë e në skolisit të kërcimtarë dukagjinit e, e paraqet uh, edhe nderin e gruas shqiptare me kalimin e viteve rreth viteve të 30 të shekullit të kaluar fillon më paraqit edhe romanet sentimentale ku më një herë pritë era sikur të isha ideal në këtë rast paraqitet vështirësitë e një gruaje që me jetu më jetuan brenda një sistemi patriarkal siç ka qenë Shqipnia në Shqipëri anatkoa apo në përgjithësi shqiptar në përgjithësi e kësham, i kësham shumë bërgjën se se kësha përmanë që jopin, po që kemi dy dimenzionet e grua, se kemi grua e cila është uh, robnesh mërana, mërana një, shësnie, një shëjtënje, ko është një hërvarë, ko burrat në një hje, lozin ku vetojnë, një që si u bje se nga gratërojnë, do më thonë kemi paracitu një grua e cila është robnesh edhe krymë punt edhe të burra, vetëm për, për më qëndru shtëpia në kamp por në anën tjetër e kemi Çajopin e Lagjak, ku në poezin vaje e përshkruan dhimbjen e dashurinë që ka për gruan e tij të vdekur që është prej legjive më të mira në gjuhën shqipe. Me ardhen e komunizmi që është ka shku që gjithë gjo më në Shqipni, po edhe në Kosovë, fillan edhe më të edhe litërsis, edhe përmendje së gruas në përgjisi. Tash gruaja nuk është ajo që më brënderi në familjes, gruaja nuk është ajo që sakrifikojnë çdo gjë, po tash gruaja është makineri ideologjike për me mbrojt partin. Parti tash nëse më herët e kena pas nanën si simbol të simbol të letërsisë tash nana është partia dhe çdo gjë bi tash partia që fatkeqësisht atë ideologji shpesh herë po ndjehen edhe në ditët e sotme por e kunder të ka ndodhë në letërsin Shqipët Kosovës, e cilja dhe pse ka krimtari shumë të vëndshme, e këtil, ka fillu me parasit grua në dimenzionët të ndryshme, si që kemi rastin e malsore, si tila vuan, vuan dhe vetëm vuan për e sistemit patriarkal të kohës, që fatkejtësisht nuk është i bazu në asë në besimet e shqiptare, po është i bazu në kanune, në gjanët e cilat vetëm ja këna patë më rapështë në atë shqiptare. Në më dhëmë, të është një përgjësi, një rikapitullemi asaj letërsi shqipën e përgjësi. Unë s'kom komendë. Atër për krejtë ta flet. që fjet. albini, kjo do të thotë shumë, ma shumë se fjalla shumë. Uh, unë e kisha dashë me thonë në përgjësi saj për këtë gruas, um, emrën të cilën ajo e kalon këtu është nana, e cila është në gjinja ma hynure se cilit njëre, edhe sakrificat e cilën qysh prej gjenezës, në zëmuj me thonë që e bonë gruaja nana në këtë rastë, dhe më thonë është edhe krenaria e si cilit njeri, um, pa marrë para sysh gjinin, sëpse do gjana nuk janë gjinore, ndjenjat nuk janë gjinore, dhe më thonë kjo është ajo ndjenja ma i e postor që e atakonë nonës. E dim që ata që një ndonën, e dim që do nja mos bukri shkru nënës, Kështë që besaj që... Në... Bësaj që... Skish për tu edhe me lezër Me u bo gjyrë nuk mund është me arrit me i përmë një të cilat. Mas një kohë në një podcast, një gjaj shumë si kur na, kanë mu përmë ndonja si, si autorit, i një kështë kërë në grosë edhe qenjes ma të bukën këtë votë uraj që të zhvillohet jo, në atë mënyrë. Nëse nëse vazhdon kështu hapat, çu shi ke marr besoj se ke më qenë. Jo na mundol hiç. Mos gaboni. A donë tash të ti kisha dash me dal jashtë letërsisë, pak ka jetë reale, edhe pse nash nash ta kesh me e zbulu, kështu më zbuloni sekret, po ti din që nas nuk Smonu. nuk din, jo nuk mundem me moj sekrete. As bëj fasine. Donia edhe e ka një libër që ka me kënd në vargën e historisë së gruas. Unë vi të pak kisha dashur me zbulu është diçka me zona ka të bëj, po pjesën tjetër që nëse do flet vetë, nëse jo, atëherë po loj me kaç. Ja, jam ka dalën. <laughs> e, e libri i në, nanës besoj që nuk ka Mehmet nën hije, po dikoni për parafrohet edhe libri tjetër i cili nash duke punu. O po po, po kë libri që cili titullohet, do të titullohet The Zona. Ë uh, ky libër i atakon pikërisht sakrificës gruas duke u ballafaqu pikërisht me gruan. sepse nga njëherë ne të gjithë dimë me protestu për me arrit ose për me pos drejtat si grua, mirë po uh, ku na cenohet krisht, është të drejta në një farë mënyrë prej gruas, gruas për gruan. Do të thon ato të drejta ose shtypjet ose në një farë mënyrë ë uh, ju për krahjen matëmove, më të madhe mendoj dhe kam po për institucione të ndryshme të ne dhe në shumë vende të tjera që e, e marrin krisht pe gruas. Domethënë ka shumë raste të veçanda, ku do ne kam cek në librin tim që kom hazë vetë, në është, do thonë, rast të manëgjori e vërtet, uh, ku një grua, do thonë, uh, nuk du më thonë që bulizohet mirë, po nuk uh, trajtohet në mënyrën e duen uh, për një gruaja. Ma shumë nuk po hynë detaje, sepse besoj që nëse filoj me, me dhe me zbulu, atëre edhe ju të dëtë nuk muni me, dhe thonë, ju të ratën ljoti, kështë që po e la me lexu edhe më mirë lexojmë vetëm <laughs> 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 edhe kajm sa është e kosh. Po pikërisht është shumë e dhëmshme, so është një realitet te cilin besoj se cili prej neve e ka pa po dhe e ka ata ta. Nëse ju për shembull kështu tamam e mirë po e kemi ndëgju që ë do të thonë se cilët prit afërm me tona ose diçka të tillë ju ka ndodhur një ngjarje e tillë. ë nëse ju në për institucione ë në të cilën unë kam të bëj tashmë. besoj që edhe kështu në jetën e përditshme për kraja gruas ndaj gruas goxha mungon. ë uh, institucioni më i madh i një shoqënjash familje dhe kemi raste shumë uh. kur pikërisht janë tema të ndjeshme. Pikërisht nana, janë ndal fjalën mm. vajzë vetë më mos e ngus djalin ose mos e bëj diçka që gjithmonë me anën e vjerrave mandej që ato trajtohet paksun edhe kam lexuar. Në Farule më më thonë që Uh, kur jemi te institucionet, ne institucion më i madh se tashmë, bes s'po du më besu që është shumë mirë, po nuk ka në atë nivelin e duhun që e ka mojton, domethën shqiptar të anë mban, bon, është kanë besa. Uh, tash që këto nuk pajtohen, uh, po, nëse besen... ti ke pas bes në diçka, qoftë edhe sa i beson një personi, një individi i çka do kuf, atëherë ti pa mendu hën drejt ti ose diçka e tillë. Sa da ja ka njës, do thonë, me u dyshu, na e dim se dyshimi është dhe të keqja, shu që po uroj që me, me arrit me bo institucion të tilë mas pori të këtë vetë me besu vetës, dhe kur të besoj vetës, do thonë, arrin me ndërtu vetën, sëpse ishe potencialet të tua drejt shka dhe për shka je, edhe ka dal-dal, pika-pika mbushet pusje dhe ndërtuat institucioni i cilje, e mban se cilin njëri dhe shtetin dhe gjithë shka tjetër. Sa në bëjnë së pajtojsh? Nuk pajtojna me besin që është veçoria jona, për mosh, nuk, nuk po flasë për... përgjësi, për për përgjësi, si për njërës, gjithsi... po po, ta mam, po, njërë po... Po, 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 e po, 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 Për këtë, për për këtë dashta me me. Po, thon, na, po, ti udhëzi, po. Ka një në rastov, domethënë se him qysh në për o datë ose no, diçka, uh, një njërit i ke himra në në e ka besu. Ne u njësa në kitë kontekst, se ta shë kjo kontekst pak ma i gjonë, në mënyrën qysh e kuptën ti, uh, di pak a shumë tash se qysh e me mirë po ju dhe atje, uh, mirë po gjithmonë duke njësë për me kryu atë bindje nësë atë vetëbesimin të vetja, si cila femen për me arrit me u shkru, me u kujtu dhe me mbet një histori që shë e tha edhe të, të gjitha ato që i përmende, pa një sakrifis dhe pa një besim dhe ë uh, ju shumë thon pa e çit një prioritet në jetën tonë, nuk mundesh me arrit as me shkru histori, as me besu vetes, as me kon diçka për veten se le për të tjerë. Kto deshta më dal sa i përket kësaj që ë uh, se cele çoft famën, çoft moshull, çoft gjithçka, do të thonë ndo gjona që nuk kanë gjini. Po na po dim me i hedh fajin aty ose këto e tani ajo po na ndodh që nuk po dim se ka më shku në farë mënyre, edhe në fakt nuk, nuk mund është me dit ka po shkon ku nuk e dim prej i ku po njësësh. Që e e përmendë që femna shkelit për i femnet, e kësha kujto mësin e kukalare në cila shkrimtarja pa shqiptare, por që pësaj për i komunizmit kështë, po nga dhët me dit që akuzat më të mëdoj edhe mas shumë të që ka shty që një intelektuale e malë që së, sëtë nuk e ka shqipni e ndë, me punon si pun pun dërtimi, akuzat më të mëdha dhe hap ato që kanë shtyrë kanë qenë grat që, që më, një intelektuale më dhe më punu në karjerë të dërtimi. Po, pikrësht, në isho që sa në edhe në vendet ku në operoj, punoj, studiaj e gjitha këto, e isho që kur ti rin me një femën, ose e përkra një femën, ose diçka e tilë, isho që pikrësht, ajo, e, jashe atë nëse më i me thonë atë gjelozin, ose fillon diçka me potë të ti, edhe fillon pikrish që ato që ti e kina është a pjesën matë furt, ose e, në një farë mënyrë e me ta i ose me, me arrit në gjdo mënyrë për me bo atë shkiljen. Mirë po kjo është gabimi, sepse ne asë një nuk më ngritëm të e shkil dikon, po të e përkra dikon. Asë një nuk duhet me menu që e, e, e na që jenë amësu, edhe kështu në shprejjet popullore, se gjithë e, ti e për mu i pari ose i dyti e se drejti. Një person që ndome për kra, ti e ki kra për kra. Për kra, dhe më tha kra për kra. Janë gjithë krahun, i ndihman dhe qaja është ndima e cila ose e mira ju të që, e shë e si njëri edhe ja, pas taj nëse do me ndalu gjinina, aja është pikrisht Se ti nëse e din që, që je, mas pari e din që ti je femën dhe ta ta kanë për me ndihmu të vetës, më me që i një mon tjetër. Uh, kjo e me nëjone ka pas shumë raste, po foli shumë kështu real në raste në jetën tem, që ka ndohë qysh, aja po thotë kështu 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 pse ti, pëse ti po përkra. Mirë po na e di me jone një njarje të puna krepit, natyra e se cilit njëre dhe më thonë e të regon për mes veprimeve të ti. Asë njëherë nuk bërë bon nëse dikosh nga kalendu e se të në tonë me bodi shkate tjilë me vepru edhe na. Mm -hmm sepse tash aty nuk dihet cili që ka është. Në të shtëmbimi në kresh nuk dihet kush cili është tash mi, po cili ja ka njësi pare, së të të djel, të dët të njëjtë. Shto që uh, uroj që kjo është është një juna me vepru dhe me punu drejt vetë vetës, vetë. Sot, e tani gjona tjera vinë vetë. Dhe i sot të uh, endë betohëm në kanon, kjo është është një në komejtë sërvarë. E dim që si shë parasjet kanoni grunë si rabë, i kemi në që pak vjetër, dvjetër që shërë zotit, gjeneratat e reja e kanë tërhije, këtë qanë me mendi, kanë thonë që shjeni jo edhe rap, dhe rap ju ka referu grus edhe vajzav të shpis. E kanë konsideru grun thjesht rap edhe jo si një njeri që dërtan, dërtan familje dhe mba në shpinë gjatë. O shtylla kryesore, e, në një familje është vetë universi, nuk i ka shkan, nuk i që ka përjeton, në një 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 në komplet çdo uh, gjë që ti vepron rrugton uh, ndjenja më e fuqishme ose ndjenja e cila të qoftë të bën me undje i butë, të qoftë bën me një ndje i fortë, domethënë e pikërisht e ka kët faktor që kur ti thu no, domethënë nalesh një herë ose të vjen shumë e kajt ose të vjen më kon shumë i fortë për me non e, në krenar, të më bë nonën trenar se po. Po, ndonjëherë më shumë kur e kena kur na dhan dy kena dhan ofnon. Pikërisht se kur ja njësi me fulë për nanën mu shumë shpejt të më tratujnë <laughs> emocionet, nuk mu me menadgju vetën. Mirë po, besoj që um, se cila femën, nëse dënë mu një nana e saj krenar dhe mu kanë vetë një nanë krenare, atëherë duhet me punu me vetën shumë. Pekër është. Ma keni të dhëvit kryt, a shumë sa që ka shumë gjona cilat pika kryesore i kam për me me fol, veç kisha dashur u ushqut pak se bajagini në zej kështu atë. Unë këto e di që kur thejesë të vërnonë zgoçi e nol, po do të mashallah. Kisha që ditë mos kishe me mendërli dhe të me letërsi në në i shembul kështu, dhe në mos po harën diqka. Unë kisha dosh me u fresku pak me volën, se dy shumë rënë më kene ardhë kështu që e, unë ka lejtë e pjesë e volës. Reskia në takon edhe neve, kur të Njësha është të volja. Tëtë djetë të rruga e saj. 83 djetë më mbojti në zemër, dhe i rësa mbil të lullje, vil të pëmë, arnon të kujtimet nga fëmiria ime, për fëmijet e mi, me cilët kur nuk o qmall. Sa më shumë rritësha, shtoja në pesh, ajo lodhej, në plakej, të kurej, po dashuria e mbante në këmpë. 83 vjetës gjati rruga e saj, deri të arkivoli që po e preste, që po me preste për t'ja blirë. E putha disa herë, një cup të shpirti të mi a dhash me vete dhe mbulluva me dhej. Aty e më që dhe përëndesha të desin dhe ne i trashegojmë agonit e tyre. Valjana ka emocionu përkë, donën pak më shumë se si kërë për jetën dy fish. Me le zola i herë. Apo të amore bëllin e do të jetë? Jo, jo, jo. Fërë jo. po, të qe, jo. Me, po kam qëpë me bëmë bo me bëjë. Vjera ali. <laughs> Në të dhe i zë ma shumë të ditë. <laughs> për lotët, po e tja e bëmë shme. Jo, jo, vale të luta mirë ka shumë. Pra vale më pra pas kemë për gadete. Mësu për menë dhe e le zojna. Shakoja me njonë, vajgjët e gjëvderit pa dëshim që prej koncell, jo veç në aspektin kur a i shkru për nonën, mirë po gjithë të vargi gje vdetit të bënë me vdek dhe me urin gjaldë, mija herë. Për her. gjithë i ka dhe për nonën, po i ka dhe për, për luftën, për dashnin, gje ka, pa, pa dëshim ka me mbejt në pjedestalet e literësit Shqipe, pa të kësish në shkojjeri, po... Më, ka lënë shumë mas, a shkojtë e shmenejtë të herë? Pa dëshim, shkoj mas nonës vetë shumë, shumë shpejt dashnia ty e tyre so e madhe sa që s'ka mujt me, me shenjanit këtë botë tjetër në botën tjetër. Ta shojm. Se dania sa so, sa so, po mund me botë janë mas nonës. <coughs> ja dojta me për lutën. <laughs> <laughs> Donë, kisha të ashtë pak me dalë të ti pa u përlut, me i marë mënimit të tua, rreth se sa është, të mund të ti e femën vetë, je e krua vetë, je e arritë në vetë, dhe Kipri arë dhe prej fshatit, që kjo të bënë edhe një herë matë fort, faktin që ti ke arrit dhe rikë sot ku je, ke arrit të shqyqër me moral të nalti e ngrit, so sa është e fështirë me kanë gru femen dhe me me arrit sot në shëshnin ton. Albini ka folë prej antikës atje, që që unë bëduve ishte hmm. aktualet tona me unalë. Po <laughs> të gjitha jo sakrifit që tha Albini dhe më thotë gjithmonë e për cilë një famën e cila don me ngrit veten. ë uh, ka pas edhe ka gjithmonë. ë uh, sepse nëse ti asnjëherë nuk pranon me kop një dorë e cila nuk ja takon rrugës tonë, atëherë vështirësit veç paraqiten. ë uh, mirë po gjithmonë kur vështirësia është më e madhe, atëherë ti e din që suksesi jot është vetë drita e asaj. Kështu që pa dosht me gjyku të tjerë të së të tjerat, um, mirë po nuk ka rëndësi prej ka vjenë, rëndësi ka që te me bo atë vend krenar me ty. Ja që ti piken. Pa dhe shë. Këta vajzat më përlotë, se e vërë ndryshë e vlasë. Uh, Alben, <clears throat> po dal pak të pjesa jote, uh, se sa kanë kriju grotë për historisë dhe letërsisë? Uh, Antika greke për për sëri antikën greke e kemi, kemi, kemi të paracitur me pojteshen Safo, e cilë i ka mbjetu kohës me gjitha ati presjoni, gjitha së gjonë në karit me mbjetu vazhdit edhe në ditet e sotme, por ka ndodhë një shkëputje i bajagi shumë shëkullore ku grujem nuk ka pas drejt me, me botu. Kemi rrasë shumë të të më dhaja, kur gratë janë detyru që me shkru në amet burra dhe më botu se në ryshe nuk jo më botu por kjo asë nuk e ka nëtë grunë që me botua dhe me arritë diska tjetë. E kemi rastin nga gata krisit, vej për të të seles janë pas Biblis janë librat ma të shritu në nivel bote. Nuk e ka ndalë kërkan që uh, mi, mi lezu vej për të soja dhe e sot është në, në top e librat ma të lezu në historinë botnore. E përmenda është pak uh, musinë e a e ka qenë shqimtare, po shqimtare, po shqimtare, po shqimtare, po shqimtare, po për i regjimi të ekër të komunizmit, para më pas nuk jam vlen mi të sejkë shkrymtarë të cilët kanë shkru gjatë kohës të realizmi socialistë, sepse që është kanë qenë personajët veglat të pushtetit, kanë qenë edhe shkrimtarët veglat të pushtetit në shkru. Fatë kësish le të rësia Shqipë ka pak shkrymtarë, ka shkrymtarë, por jo sa ka mashkë dhe sa ka ato që le të zohen. Ka, ka punë me po shohëm filizat të po shumë gjana të reja që kanë mundën me qenë në ardhme e mire e le letërsi shqipe, po mbetet me punu gruja, mbetet që me punu fatë kësish dy herë ma shumë se moshë dhe për me për ma rejdi kënë ku, ku ashtë. E mirë ke kje tonë e mpikrë, shë ajo gjithmoni atakon konë femnës, dy herë, tri herë, katër herë, pes herë, këta numra, dhe veç janë numra, mi po ajo nëse thujna në atë fjallën populore ajo hekia që e atakon konë femnës, um, do më thonë, pasaporte në ndërton vetë, e moshkit e kanë një farloj pasaporte veç në bozë gjinore, që me, me arri gjonat pak ma letë se femnot. Unë për fund, kisha për të ashtë... Për fund, parës është... e me ndërprejnë, ashtë e imbetë të më imbet bëjgjë shumë nanav shqiptare të luftës fundit, ku cilat kanë sakrifiku shumë, ishtë është me përmenë dy raset nanav njëna që i ka fliu vetën, e ka kallë me benzin pasi ka nërë të mitë e vetë non, në në pashk, apo dhe kemi edhe rasën e ferdonije se cilja sofre sa e ndi për atë ata që i ka dashë mas shumë Unë Gjotopin, dhe dhe me gjutopin të ferdonija me lezu të diqka mirë po e, e ke mush. <coughs> Unë përvën dhe dhe me lëndonën me lezu të për libri të soj. Çka prej po më nai prej librit që ja ke kushtuar nonës se doni aq edhe tet libra të tjerë të botum. Diçka që aty të flan më shumë. Okej. Okay, nëse mundesh um, po pa tjetër. Atëherë po duam të lexoj diçka që normalisht është një dhimbje e madhe edhe ka ka uh, dhe ka kanë kjo që na ka përcjell ton kohën. Ëh, uh, domethën praktisja e vendit ton. Atëherë. Amaban halal non. Unë isa sot edhe unë, në rrugën që kur se kam dasht, a ma ban halal që nuk do t'jemi bashk. Unë isa në rrugën që ty të ban me lot, nda mje e jona më i non, kur mos pas në këtë bot, non, a ma ban halal që po ndahemi për së gjallë tash e tu tje zemra tona, do të najtë soptoj mali. Non, kam bët, po më po zemra me mus po vjen. A ka rahati për trupin moj nan, kur shpirti prej ndarjes dhemb. Kisha dasht me ledzua diçka, nëse pa tjetër, veç për emton koha, kjo nuk është e botume. Kër është për të jenë koncept kohas, në? Falim shumë, pe kresht dohet. Um, on e kisha dashmi ledzu disa fjallët të gjdo nënë me kuptimin e fjallës nënë. Fjallët e nënës. Strukur në mendime të takoj gjdo ditë si një gjevahir i pak dhendur. Si një perë lefshehur në në petë ka të saj. Shodhe dhe gjoj atë zë që aq bukur t'inglon dhe them a fjalla bukuri nga ti është marnon, të dëgjoi duke më thënë qika jam, ti amaneti shpirtit tëm, behu drita e ti, behu aroma me bukur e gjdo femije, bekimi i një burri dhe dhurat, e qmuar e shoqris që ke. Behu ti, bia i me behu, behu emri, që gjdo kush ka me dasht me pas, behu busqeshja, që sjell diell në rrat më të vrerta. Behu ti, behu, bija me behu. Behu shkëlqimi i syve të mi dhe tregimi me i shëjti të mia. Behu ti, bija me behu, behu vajza e çdo nane. Këshilla e çdo vajze dhe shembulli i çdo kuvendi. Behu, behu, behu. Çika jam. Mos i bëj hyzmet punës së keqe e të zdrejt, mos u tut, se ki që a kur s'ka më, të zënë. Edhe pse vonohësh në arritje në atyre ditve, për të cilat duhet shumë mund dhe pun me ba, mos u ndalë kur, mos u dorëzë, pëse as një herë nuk është vonë për atë që rrugës e drejt i karo. Alvin, a ki komendë? Më falë një pak ja, po, ja. emocionet e bojnë të vetën. Kjo e po. bojnë edhe njërë ma të huqin shmerë. Ma të huqin shmerë, shmer. pa dëshëm. Këllim devit. Më më kini rënusat shumë. Kini <laughs> bërqë të anën shumë, shumë që së më një bëjtë më shumë edhe këshatash me janë ndërprejse shumë. Besoj që paj, më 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 Falem dhe për zëmërsesht për e kretë podcastave që na kemë realizu të rimësot, kisha uh, thonë që jam këno mas shumë ti edhe ashtë një farë katharë zëmë kini bo me përjetu edhe gëzim edhe lotë mi kini nga shëry të dyot me një vend pa e janë është kalua dhe valen që ajo është e ojka është kunora e, e ekipës Në emocion është i kanë të dyot edhe gëzimin Fiks. edhe Vaj një kosisht është gëzimir, po është bekem, bekim, bekimin të. Po. Apo nën. Nën, nën, nën se po. Ë shikues të dashur, faleminderit shumë që keni sabër me na ngu dhe që ndrani çdo herë me neve na përcjellni. Besoj që kemi arritë edhe sot me, ar, me ju me këtu edhe me ndo gjona të bukura bashkë me juve, qoftë ka pjesa e historisë letërsisë, qoftë edhe për vojat tona personale. Dere në podcastin e radhës bashkë miru të kofshën.